përsërim e gollë edhe sot, se i knaqër, gollat po rritin në Evrizoj. Jam shumë i lumtur për golin në aspektin personal, por ajo që më zonë bitë gjitha sigurisht është fitore e ekipit, edhe ishte një fitore shumë rëndësishme, sepse vini pas rezultate negative dhe kishim nevojë në këtë moment që ta fitonim ndeshin. Topi, fakt shkaj një tre këndësh, e mendohet se të shkonë të aty për zëgjitit? Them drejtën, kur në momentin që e mora Tobin, u fulla nga qendra më shumë për një krosim në shtyllën e dytë, sigurisht në drejtim portës, sepse ato janë dhe udhëzimet që marrin, por në atë lloj forme, mendoj që shkoi më mirë se që prisja unë. Konkurencë me golashinu që brenda skuadrës? Po, është knajsim vete, zakonisht edhe në stërvidin do njerë bëjmë shaka, por në rolin tim, them drejtën, ajo që më intereson më shumë është performansa pozitive, pa vështisht goli është një plus më shumë. Sa vlen kjo fitore për ndeshjen me Tiranën, plus moralisht si shkon vllaznia? Vlen shumë sepse është kemi kohë 4-5 ditë për përgatitur ndeshjen me Tiranën dhe do jemi gjatë gjithë kohës në stërvitje pozitiv, do jetë një entuziazëm dhe një frymë e mirë, kështu që na ndihmon të përgatisim ndeshjen e radhës. Edhe të dytë vllaznia sot. Po vjen ajo vllaznia në vend dytë, por me të them drejtën kemi shumë punë për të bërë pasi na pret një ndeshje shumë e vështirë. Çdo ndeshje ka karakteristikat e veta dhe ne duhet mundohemi ta zgjidhim në mënyrën më të mirë. Jemi në një moment tani kemi bërë një kthesë pozitive, duhet stërvitemi fort dhe uroj të vazhdojmë kështu. Është disi herë po një apel për tifozërinë, ndoshta vlen që sot? Apel për tifozërinë, mendoj se për ndeshjen me Tiranën. Pa diskutim për ndeshjen me Tiranën, ata mendoj kanë qenë gjithmonë një mbështetje shumë e madhe për ne dhe pa diskutim që do të jenë pranishëm, vetëm unë duhet t'i falenderoj me gjithë zemër dhe shpresoj të jenë shumë dhe të na mbështesin siç kanë bërë gjithmonë. Dedikim për golin e sotit. Gojnja dedikoj Luizit.